Përshëndetje miqtë të emisionit Ju flet Prishtina. Mirë se po takohemi edhe këtë shtunë. Sot do të flasim për grevën e shërbyesve civil të komunës së Prishtinës. Do të flasim edhe po ashtu për hyrjet e banesave në lagjën Bregu i Diellit e Dardania. Banorët po ankohen se janë të dëmtuara shumë dhe nuk mirëmbahen si duhet. Pastaj kemi përgatitur edhe kronika tjera, të cilat do të mund t'i kuptoni përmes titujve të kryesor. Brenda një muaji do të nisë të qarkulluar e autobusi i linjës Aeroport Prishtinë dhe Anasjeltas. E bileta pritet të kushtoj 3 euro. Udhëtarët po kërkon që kjo linjë të nisë punën shpejt, ndërsa taksistët janë kundërsaj me arsyetimin se do mbesin pa punë. Hyrjet e ndërtesave kolektive në lagjën Bregu i Diellit nuk po mirëmbahen nga askush. Andaj banorët po ankohen se janë në gjendje të keqe, me dritare të thyera e shkallë të papastra. Sipas ndërmarrjes publike banesore, aktualisht janë duke i mirëmbajtur 70 hyrje të ndërtesave kolektive e kanë mbi 500 kërkesa për intervenim. Shërbyesit civil të komunës së Prishtinës janë në ngrevë nga fillimi i kësaj jave për shkak se nuk po pajtohen me koeficientin e ri të pagave të kësaj kategorie, të përfshirë në projekt ligjin e ri për paga. Ata po ankohen se koeficienti është i vogël dhe nuk po u paguhet puna që ata kryejnë. Presidenti i vendit Hashim Thaçi ishte i pari që e përmendi skllotën në fillim të kësaj jave, e më pas u bë temë diskutimi. Qytetarët janë të pak që e din kuptimin e saj. Eksperti meteorologjis po thotë se skllotë do të kemi edhe gjatë javës së ardhshme, pra do të bjerë shi e borë bashkë. Beturina nuk ka, as gjama të thyër e shkaravina. Por në kësi gjendje nuk janë shumica hyreve tjera në ndërtesat kolektive në Prishtinë. Beturina në hyrjet e ndërtesave, siguria jo në nivel, ndriçim jo në koridore, janë disa prej problemeve që kanë banuesit në ndërtesa kolektive në Prishtinë. Hyrjet në të cilat mungon mirëmbajtja janë problematike për ata që i shfrytëzojnë. Po qysh na pengon? Na pengon pasë pa pozitia. Hyrjen janë kush dënë se dënë kush jene, kush jene, kush dele. Ta na të ndikojnë sigurinë e banorëve të lagjës. Fajnë për këtë gjendje në ratë të parë, po u lijet vetë banorëve. Njerëzit e marrin vetëm rana banesës thuaj se kanë përgjegjësi me majtë pasetin, kurse në koridore edhe në ambjente të tjera thuaj se është e huaj ajo. Sipas kryesuesit të bashkisë lokale Bregu i Diellit, ka mënyra për të evidentuar këto situata. Është një mas preventive e cila ndikon, sidomos ne shqiptarë, kuna prekin xhep, atër vetësohemi. Sikur se që është bërë për shumë pagesa e taftimit edhe ujit, në komunë mund të bëhet edhe mirëmbajtja e pasërtisë koridoreve përmes BVI-së që të paguhet komunë. Paka shumë në kësi gjendje janë edhe ndërtesat në Dardani. Shumë kam e ndiku, janë zakonisht, sepse pasërtia është gjysa shëndetit, pa pasërtisë ka i lutëm, ka fëmi, ka lamaj, ka të vjetër. Në ndërmarrjen publike banesore e pranojnë që puna nuk qëndron mirë, por këtu thonë se gjërat po përmisohen, pasi vetë qytetarët po kërkojnë rregullime. Deri tash janë pranuar 110 kërkesa për të ndrequr hyrjet. 7 hyrje janë përfunduar, deri tash 8 hyrje janë përfunduar sipër, deri në fund projektit, deri në fund vitit 2021, parashihen 500 hyrje me u përfunduar. Ku dhe më thoni përshin 19.000 njësi banesore, apo me thoni 6.000 banor të kryqëtetit. Banorët e ndërtesave kolektive që kanë lidhur kontrata me NPB-n duhet të paguajnë 6 euro në muaj për njësi banesore. Këtu pos mirëmbajtjes përfshien edhe investimet në hyrje. Presidenti i vendit përmes rrjetit social Facebook shkruajti diçka për skllotën. Edhe ne kemi përgatitur një kronik për të. Ju ftoj ta ndeshni.
Termi Skllot ishte zbulimi kësaj jave. Ajo bë pjesë e fjalorit politik dhe u nxorr në pang nga presidenti Hashim Thaçi. Ai e përdori këtë shprehje, teksa replikoi diçka që kishte thënë më herët kryeministri Ramush Haradinaj në lidhje me shkrirjen e borës. Teksa fliste për mundësinë e heqjes së taksës ndaj prodhimeve të Serbisë e Bosnjës. Në këtë mënyrë, politika u përzi me meteorologjinë dhe kjo nuk i pëlqeu as pak atij që njihet si ikonë e kësaj fushe. Kjo s'ka të bëjë kur gjo me politikë. Gabimisht e kanë, da qofë se kanë mu gjujtë me zveti me fjallë në lojë kapuqesh, atër do t'ishtë interesi me thonë qëtë, unë të mujta, po të këndaj. E mos mi përzi dhe meteorologjinë se s'ka të bëjë kur gjo kjo. Tahir Syla e di mirë se qëfar është Skllota, por të rinjët kosovar nuk janë shumë të sigurt për kuptimin e saj. Skllota? Burë këtë gjera? Skllota të dojë? Shqipa që e pa të thonë si tjola? Në jo nuk e di se kam i dinë Skllota kur bjenë burë a ma dhe në ashta. Po, jo. Ide dhe një sitë ndryshme për Skllotën kanë edhe të tjerët. Skllota asë për bjenë burë edhe shi, pa të rëbët toka, i pëngon qkinjet, i pëngon kumësur. Po Skllota pak e kështu këpësërin e pak e pëngon ma shumë se për ndryshë së në ka pëngu ku gjithë të ka është ka nevoj për lakshti dhe është e nëse orë. Mehmet Gashi, që kohën e kalon në qendrën e të moshuarve në Prishtinë, i mban mend nga moti, muhabetet rreth Skllotës. Skllota është kur shkrihet dora e me, është as uj, as dorë, që ajo është dorë. Aje, pasi është shikues i rregull të lajmeve, po e di edhe kontekstin që përdor kjo fjalë. Pa kanë përmenë edhe politikajt, edhe ata kanë bërë Skllotë, që asë borë, asë ujë, që ajo është Skllotë atyne. Shpreha Skllotë pritet të jetë në fjalorin e kosovarve edhe javën që vjen, të paktën në aspektin e motit. Eksperti kësaj fushe, Syl Tahir Syla, tha se javën që vjen pritet borë jo e qëndrushme. Kjo do të thotë se ajo shëndrohet në Skllotë, pasi temperatura do të variojnë nga minus 4 deri në plus 14 gradë Celsius. Së shpejti do të krijohet një linje re autobusve nga aeroporti i Prishtinës për në kryeqytet, brenda kryeqytetit. Kolegu im, Drindë Emiri, ka përgatitur një kronik për të sqaruar se kur do të filloj së funksionuari, së qarkulluari kjo linja autobusit, sa autobus do t'jenë në qarkullim dhe cilat do t'jenë stacionet e saj dhe me pa tjetër nësë është caktuar tashmë çmimi i biletës. Më tepër se një orë që mbërriti në aeroportin e Prishtinës nga Frankfurti i Gjermanisë. Këtë ko, Jonida Andreu e hargjoj duke tentuar të gjej një mënyrë më të lirë transporti për krye qytet. Transport publik nuk ka e taksit si pasaj janë të shtrejnët. Në që së është ndë një shoqe që tenton që të vitë më marri për me shkuar në Prishtinë. Faktikisht pagesa me taksit që faktën unë që kam paguar nga aeroporti për në qytet është goxha e lartë. Kjo telashe për të dhe tjerat udhëtar ka gjasë të marrë fund së shpejti. Ministria Infrastrukturës dhe lideri i kryeqytetit u pajtuan për hapjen e një linje autobusësh Prishtinë Aeroport. Ky lajm u mirëprit. Në qytet pyeta dhe me thanë se nuk ka autobus për në aeroport dhe u detyrova të marrë një taksi. Nëse një gjë e tillë bëhet, do të jetë shumë e lehtë. Pak e vështirë për neve që vim, sigurisht edhe nga Shqipëria, duke mos e njoft zonën, duke mos e njoft terrenin mirë. E ke më thjesht kur është autobusi në dispozicion që ka edhe emrin përkohësisht që lexon për aeroport, do të jetë shumë më thjesht autobusi pastaj. Por një komunitet i caktuar nuk e pëlqeu planin e Shpend Ahmetit e Pal Lekajt. Unë më shumë të evojna për Prishtinë. Ta shëllë autobusi, mos i po vjen, ne jo e punë në bjen normal.
70% na bje mumë. Ma dje, taksistët paralajmërojnë se nuk do të rrinë duar kryç. Do të më testojmë kundra autobusit që të nga vjenë. Nuk është, është në veqin, veq në qeveria të taket në një arsyet në të rëshën një autobus, a është në pyte 104 në taksista që mojnë familjen me qëtë punë. Linja pritet të funksionalizohet për pak javë, ndonë se ka shumë detaje për të reguluar. Kemi formu Komisionin Ministria e Infrastrukturës prej tre antarve, presëm që deri nesër edhe Komuna Prishtinës ta themeloj një komision prej tre antarve, bashkarejsh do të punojnë këto dy ekipet dhe do të caktojmë edhe kohën e nisjev, sa vija do të kemi dhe sa herë do të shkojmë në aeroportin e Prishtinës. Çmimi i biletës Prishtin Aeroport pritet të jetë rreth 3 euro. Po të shohim varësisht komisionet dhe harxhimet të cilat operative të cilat na kushtoi bashkarisht me komunën e Prishtinës, atëherë do ta vendosim një bilet simbolike, një çmim simbolik që të udhtojnë ato autorë atje. Sepse dojmë ta kthejmë vëmendjen e qytetarëve që të udhtojnë me autobus. Kjo shumë po duket e arsyeshme qytetarëve. A shumë ma mirë se ma lira i taksi ja merë 15 euro. Një linje tillë transportit publik nga aeroporti për në krye qytet dhe anasjelltas nuk ka ekzistuar, të paktën nga pas lufta e Këndej. Të nderuar miq të emisionit Ju Flet Prishtina, në studio kam të ftuar zotin Mentor Dragusha, i cili është antar i Këshillit Grevist të shërbyesve civil në komunën e Prishtinës. Me të do të diskutojmë për grevën e cila bombohet tash disa ditë në komunën e Prishtinës dhe mos të harrojmë që të enjtën ka pasur edhe grevë gjithë ditore në komunë. Zoti Dragusha, mirë se erdhët në studio. A mundesh të të na tregoni se cila është arsyeja që ju po mbani grevë në komunë? Pas kërkesave të cilat i kemi adresuar në Ministrinë e Administratës Publike për shtetin lokal, kryetarit të komunës Prishtinës, si dhe takimet të cilat i kemi pas me koordinatorin e kriministit zotin Besnik Tahiri, si dhe takimeve të cilat i kemi pas të vazhdueshme me sindikatin e SPAK-ut, si dhe shërbyesve civil, po ashtu kërkesat të cilat i kemi adresuar edhe të komisionit cili ka punu në hartimin draft ligjit, kërkesat tona kanë qenë që rangimi bazë draft projekt ligjit, rangimi i nëmpunzve civil të komunës e Prishtinës ka qenë në nivelin më të ulët, të krahasuar me kategori tjera, ku parimi bazë dhe cila është pak një punë të njëjtë pak njëjtë, u shkelë. Do më thonë, ju jeni të pak nëshur me projekt ligjin e ri për pagat e shërbyesve civil. Do më flasin me për koeficientit, tash me qënë se po përmendet ka shumë. Ju po thuani që nuk jeni të kënaqur se si ju kanë renditur dhe niveli pagës që juve do duhet të bëj. Nëse mund nga të regoni me qka saksisht jeni pak nëshur, sa mund të paguhet një shërbyes civil, themi një në punës në komunën e Prishtinës, sa është udhëheqësi sektorit për katës dhe pastaj tutje më lartë shkojmë drejtarët në kryetari. A u ikin shumë me paga dhe cila për qka saksisht jeni ju të pak nëshur? Pak nëshia kryesor është se këtë draft projekt legjë, e cilë është hartuar, s'pare kryetarën e rëngon në kategorinë 8. I bje rruga diko? I bje si kur kategoria me ministra. Dikon nëse pjestohet me 239 që është baza, tërsa i bje dikon 1900 euro. Ndërsa shërbyes civil i kanë rëngu në nivelin nga 1.40 deri në 2.50 si udhëheqës sektorit. 1.40, sa i bjen? 1.40, 2.239, sa i bjen 324 euro, është diqka? Po, okay. 324 euro, sa qëfar pune bën? Të gjithë shërbyesit civil kanë përgatitje profesionale. Ai që ka këtë nivel koeficienti për shembull 1.40, qëfar pune e bën? 1.40, nëse marrën këtë draft projekt ligjin të cila është publik, i publiku në
me faqen e qeverisë Kosovës. Projekt ligji cili ende nuk është votuar në kuvend. Në 1.14 rëngohen të gjithë vozisit, stafin mbështetës, recepcionistët, sigurimi dhe pozitat të ngjashme. Kështu është stafi. 250 euro rrok, sa po i bjen? Po. Ndërsa stafin e në punëzit civili kanë rëngu nga 1.25 deri në 2.50, do të thonë në nivel lëheci. Deri në 2.50 i bje diku 597 euro. Po, vetëm deshta të të kemë, kërkesa jun është nivelizimi i pagave. Çka nuk kupton kjo? Kjo nuk kupton, si në sekretari komunës Prishtinës rëngohet në nivel 8, që i bje me ministra, atëherë dhe zërtarë të komunës Prishtinës ka qëndasht të rëngohen në divizione. Për shërbysit civil, që që janë divizion në ministri? Në ministri dhe nivelin qëndror. Sa i kanë ata koeficientet? A keni arritju me i po? Ata rëngohen në kategorinë ekzekutiv profesional 1 dhe 2. Nëse e ke aty, nëse mund ta marrësh fletën dhe të na tregosh. Të cila është i publikum, i bjen dikon 2.70 dhe 2.55. Sa i bjen 2.70, 2.55, i bjen dikon vetëm kjo ofër 600 euro. Ekzekutiv profesional, ju udhëhecës, se nëse për pozitën udhëhecëse, ka tjetër, është për shemë drejtuesi mesëm në nivel qëndror është 3.65. Sa është në komunë, sa ka këtë koeficient? 2.50. Do më thonë... Drejtues, që ka dalim shumë të madhë. Dhe blera koeficientit është 239 euro, për shemë që është shumë... Vetëm një koeficient me ikë është shumë diferencë e madhë. Qëfar punë e bëjmë, na e sharo pak, me qënë se ju venit pak në që besoj që bëni, e konsideroni që punoni shumë dhe pastaj na e sharo një këto apësini të pak në aqur? Komuna e Prishtinës, në brenda vitit, i ka dikon 308 milion të cilat i procedon. Sot kemi marrë bile listën e donëve të cilat i kam bo kërkesat, kam bo edhe shqyrtimi që të shqyrtoni pa tjetër. 308 milion janë Komunën e Prishtinë për vitin 2018. Kjo të thmonë. Oshtë, si mund krasuat për shemull Komunën e Prishtinës me gjithat volum punve, me gjithë si edhe ndërlikushmërin e punve, cila shumë ndërlikushmërin nëse krasujnë në ndërlikushmërin në ndërmjet urbanizmet, sektorit urbanizmet Komunës Prishtinës, me një sektor të urbanizmet komunet tjetër, po ashtu nivelin, për shemë, një zyrtar i arsimit, i cili menagjën dikon 64 institucione, dikon në apërsisht 50.000 zënës dhe 3.000 simdhënës, të ketë një pagë, për shemë, një zyrtar i arsimit, të ketë një pagë njëjtë si kur një motër edukatore, cila ka nivel profesional më të oltë se sa një zyrtar i arsimit, cili ju kërkon raportet dhe është mbikëqyrës në farë njërës, është menagjer. Na jemë kundër këtyre padrejtësive, nëse thirret ligji për nivelizim, atëherë nuk është nivelizim, dhe në kërkesat bazë kryesore të Komunës Prishtinës është që një zyrtar, një nëmpunës civil të ketë një pagë të dinitetshme. Kjo pagë, se cili nëmpunës civil, cilat në i kemi edhe në shkrimet, dikon 500 në shkrimet, të cilat i kemi adresua në gjitha institucionet, nuk donë që një pagë e pa dinitetshme të ketë edhe për 10 vitet e arshme. Na dojnë një pak dinitetshme që kjo pak të imbulon shpakut shpenzimet të cilat i takuj një familje, të mba një familje, kërë dhe tjetë. Atëherë, më ashtë sa po kupta, juve po thuani që shërbyesit civil të Komunës së Prishtinës paguen njëjtë si ata të Komunës së Junikut, të Komunës së Lipjanit e komunave tjera. Dëmë thonë, nuk ka një ndalim. Dëmë se juve thuani që ajë realisht është fakt të keni më shumë kërkesa dhe më shumë punë, me qënë se ka shumë më shumë banorë Komuna e Prishtinë nëse Komuna tjera të vendet. Dhe jeni vlerësuar njëjtë? Po, jemi vlerësuar njëjtë, mirë, po tash është edhe praktikë për Prishtinën, i cilë është si kategori e veçantë, i cilë në bazë... A është marë parasysh në këtë projekt? Nuk është marë parasysh. Lidhën me pagesat e shërbyzët si vinë. O është do një budget, mirë pa i budget shkon në për mallë kapitale, një pjesë shkon mallë shërbime, një pjesë subvencione dhe për
kompetenca shtesë nëse krijohet policia dhe tjera. Atëherë por na kërkojmë që brenda ligjit Prishtinës apo edhe sikur ndrat këtë projekt ligjin të cilin është i publikuar në vefaqet të qeverisë së Kosovës, ku policia për shembull shkruhet që rritet për 30% paga e policit. Ne të lojnë një bazë ligjore, dikon që Komuna Prishtinës të bazohet në qatë leqë që të merë të ketë një pak të identitetshme. Sa është ajo paga e identitetshme që ju e këshin kërkuar? Na e përmend si paguhet një nënpunës aktualisht, sa paguhet, e flasin për shërbim civil, pastaj sa paguhet një udhëheqës i një sektori përkatës në komunë, në drejtori, dhe na e tregoni cilat janë këto paga dhe sa do është për juve, sa do duhet të rritej, me qënë se juve po thuani punoni shumë dhe kërkoni pak të dinjiteshme. Po, kërkesa e Komunës Prishtinës e cila kemi adresuar në institucionet për të cilat i përmendëm më herët, është që koeficientet të rritet për 20%. 20%? Po. Sa paguhet një nëpunës aktualisht, sa është udhëheqësi sektorit, sa e merë pagën? Tash janë me kategori tjera, udhëheqësi sektorit të ka koeficientin 9, ka me koeficient 8, jemi të folë për ligjen e cilis nuk ka rikuqi. Aktual? Aktual, po. Po. Dykun i vjen 500 euro për afërsisht. Dhe më thonë, nuk është të kanë një ndryshim për udhëheqësit të sektorve? Me ashtë sa kuptoj me këtë projekt ligjin e ri? Me këtë projekt ligjin e ri nuk sho. Me që të draft projekt ligjin e cili është i publikum në qeverinë e Kosovës. Na nuk kem draft tjetër të cilin a ka afru. Si dhe na nuk kem asë një dokument, asë një... Si 5 takimi kemi pas me koordinatorin besnikëtarir, asë një dokument zyrtar na e kemi kërkur lidhën me këtë draft projekt ligje dhe ku do të rangot zyrtar një nëmpun civil i Komunës Prishtinës. Mm-hmm. Nuk kemi asë gjë konkrete, vetëm fjallë. Qka ju ka thonë? Na jena për marrëveshje, ne jena për biseda. Ajna, si pas takimeve që kemi pas, aj në nivel dhe gjitha komunave, se mm-hmm. përfaqësues të SPAK-ut dhe sindikatëve, të cilat i përfaqësojnë gjitha komunat e Prishtinës, edhe ato janë pajtimit që Komuna e Prishtinës të ketë një diferencim, një dallim. Po. Nuk mundojmë të çu diferencim, po edhe ata janë pajtimit, gjitha janë ndarë me deklaratë publike në për televizionet ndryshme, kryesia e grevës që ka qenë më herët para dy ditë. Sindikatat si SPAK-ut dhe aty në shërbyzët civil, të cilat i përfaqësojnë me se 20,000 në punë civil në Republikën e Kosovës na kanë përkrah me kërkesat tona. Si dhe na kanë mbështetur për greve dhe na kanë mbështetur çdo herë për kërkesat tona. Zoti Besnik Tahiri, koordinatori i kryeministrit, mm-hmm. në nivel qendror, në nivel lokal, po mendoj, ka propozuar një rritje prej 12%. Që për juve është? Mirë, po zyrtare nuk kemë kurgjë. Është e papranueshme. Edhe nuk kem zyrtare, kur gjithë zyrtare, vetëm me gojë kështu, zyrtarisht nuk kem asnjë dokument. A do e planonit ju 12% poshtë se u ofrojnë? Jo, na kërkesa jonë është, ajo i bjen 0.2 në gradë, do më thonë, nëse është grada 1.6, i bjen 1.8, ajo i bjen dikon 12% nëse zgabëj në përqindjet pagës. Dhe ju nuk do të pranoni? Nuk do të pranojmë, shkaku se na në mbledhjen e fundit të kryesisë, si dhe me kontaktime me se 500 nëpunëzve civil të Komunës Prishtinës, mm-hmm. se cilë është i vetëdijshëm se që kjo pagë, për 10 vitet e ardhme, ka më ballafaqur me ta në farë mënyre, si dhe nuk është pagë e identitetshme. Së mund të pranoni ju me... Së është nuk është pagë e identitetshme, se po diskriminohem, krasim, me punën që e bojnë. Mm-hmm. Na i këbojnë me krasimet të majashme për volumin e punës, dërliku shmerin, rëzik shmerin se ka pasë dhe rëzik shmeri... Po, si do pasë drejturi të urbanizme dhe inspektor, në drejturi në inspekcionit. Qëfar do të bëni të ashtetutje juve? Jeni në grev, a do të vazhdojnë të hënën? Qëfar do të bëni në javë nashme? Qëfar e keni vendosur? Greva do të vazhdoj, deri sa ne të kemi
një dokument zyrtar e cilë me shkrim ose nga qeveria ose nga kryetari që brenda një afati kohor do të koeficienti në pozicive do të rritet për çikaç ose për çikaç ose për çikaç. Bledhet këshilli grevist vendos dhe nëse kemi një ofertë që është e pranueshme për gjithë punëtorët, gjithë në punësit civil, atëherë ne nuk jemi për me bloku punën, nuk jemi për qytetarin me mos mi shërbys, se ne jemi tirën për mi shërbys qytetarit. Na vjen keq për qytetarët e Komunës Prishtinës, mi për na kuptojnë edhe ata që është, na nuk po lypëm diçka për lypëm një pak dinitetshme. Që për juve është pak. Cili ka qenë komenti i kryetarit të Komunës Prishtinës? E besoj që e keni kontaktuar, me qënë sa nuk e besoj që mund bëj diçka, por përveç kryetarit a keni kontaktuar dhe me antarët e komisionit për katës, sepse ligji pasi të hartohet, u dërgohet komisionit dhe komisioni pas taj dërgohet vërejtjit, pas verifikimit që i bënëve, shqyrton ligjën dhe më pas taj dërgon vërejtjet, para se me të votohet, po. Dërgu në kuvend për votem. Cila ka qenë përgjigje antarëve të komisionit? Zotit Rasim Selmanaj, apo Arvana Brash? Nuk kemi pas asnjë përgjigje nga askush. A keni kontaktu me ta? A keni kërku takime ta? Kërkesat i kemi dërgu, na i kemi dërgu para një jave, është kërkesat që kemi dërgu edhe komisionit për artimin për këtë ligjit, është protokoll, me të gjitha nënshkrimit të nëmbëzër civil, dokument zyrtar, përgjigje zyrtare nuk kemi nga askush. As nga ministria, as nga qeveria, as nga komuna, na nuk kemi asnjë përgjigje. Dhe ju e keni vendosur të vazhdojnë grevën? Na kemi vendosur të vazhdojnë grevën. Zoti Dragushaj, faleminderit shumë që ishit pjesë në segmentin. Tani miqtë dashur, juftoj të ndiqni rubrikën e zakonshme Eci nëpër Prishtinë. Jemi para objektit të ri të Komunës së Prishtinës, i cili gjendet në lagjen Arkria. Dhe ne kemi ardhur këtu, nga se do të mësojmë për kufijtë e bashkësive lokale të kryeqytetit. Do të mësojmë edhe se cilat rrugica përbëjnë shumë nga bashkësitë lokale të kryeqytetit. Dhe juftoj të shkojmë në zyrën e Zotit Bajram Curi, ai është punëtori i komunës i cili do të na njoftoj për kufi. Juftoj! Zoti Curi, ju lutem a mund na tregoni se sa bashkësi lokale janë brenda zonës urbane të Komunës së Prishtinës dhe sa jashtë saj. Këtu i kemi dy harta, e besoj që po mund shihet, janë me ngjyra ndryshme që tregojnë këshillat lokal, do të thonë në pjesë urbane dhe rurale. Dhe besoj që juve mund na tregoni edhe parafërsisht edhe kufi, rrugica që përfshihen në këto bashkësi lokale. A mund të na tregoni më lutem? Po, unë kam ndihmu, kam asistu në komisionin që ka qenë i ngritur nga Drejtoria e Urbanizmit, vërtet Drejtoria e Administratës Publike, një komision për hartimin e rregullores të re për këshillat lokale, ndarja aty në Komunën e Prishtinës. Si pas saj ati draftit të regulorës që posedojon ka qenë dhe Prishtina ka qenë ndame në 29 fila lokalin në në zonës urbane përfshi fshatin Shkabaj dhe fshatin Hajvali që është bashkë me fshatin Shashkoc në kuadrët këshilë të lokalë të Hajvalis dhe dikun 12 fila lokalë tjera për fshatrat në zonën tjetër. A mund nga të regoni lagjën Dardania, bashkësia lokale lagjën Dardania, cilat rrugica i përfshinë? Dhe besoj që këtu edhe mund të shijet në hartë në këtë programin që ju e keni? Po,
fillu lokali bash i edhe si lagja Dardani është organizuar më asisoj me kufit e saj që do fillon nga kryzimi i rrugës i vërtet bulevardit Building Ton dhe bulevardit Dëshmorë të Kombit që vazhdon në drejtim të jugut deri te rrethi Flamuri që njihet ashtu. Rruga 5 Maji, rruga Jusuf Gërvalla dhe vazhdon me bulevardin Building Ton deri te pika fillestare do të që kryzimi i bulevardit Dëshmorë të Kombit dhe Building Ton. Do të thonë këtu brenda kësaj hapësi, gjithçfarë kufive po e shohim që janë rrugë të ndryshme. Pas ka gogja rrugica, pastaj përveç lagjes Dardania, mund të na tregoni për shembull për bregun e diellit, ku cilat i përfshin nëse veç mund të na thuani. Po, është organizuar me këshillin lokal, sa më në kufive që dhe ajo kufizohet përmes rrugëve. Do nga kryqëzimi do të menza studentëve, kryqëzimi i rrugës së Edmond Hoxha dhe rrugës Afrim Zhitia. Vazhdon në rrugën Enver Maloku, rruga Bari Fazliu, Arbnora Astrid e Hari tani, Gjev Ladroci dhe përsëri rruga Afrim Zhitia. Gjithë kjo hapësirë me rrugët dhe me banorët në ndërtesat që mëna këti kufizimi që e banëm, do të janë banorë që frekuentojnë në këshillin lokal të kodrës diellit. Vazhdon me rrugën Azim Gafuri. Po. Do të nga këtu. Shpëtim Robaj, do rruga për Gërmin që shkon. Komplet zonën katastrale të Sofalis me pjesën Igorë dhe kufizohet me pjesën me Matin 2. Gjergjësisht me rrugën Qendresa. Këtu e kemë këtë rrugë. Qendresa. Del në rrugën Isa Kastrati dhe dejtë rruga Nitetori. Po, mirë, nëse mund të na thuash pastaj cilat janë Tasligja dhe Vnisht, edhe këtu janë dy lagje të kryet qytetit që janë ofër njëra me tjetërën, do më thonë Tasligja me Vnishtën dhe me Sofalin. Po. Nëse mund të na demonstroni edhe këtu në harta dhe të na tregoni se cilat rrugica për afërsisht përfshihen në këto dy këshilla lokal. Mësim Ramori vazhdon në rrugën Aqif Blita, del në rrugën Dema Ameti. Po. Pastaj vazhdon në rrugën Gjavita Ameti. Dema Ameti, Gjavita Ameti, del në rrugën Nazim Gafuri dhe del të pika fillestare me ku ishte me rrugën Agjizej. Do të thotë dhe pastaj më një herë pas tas ligjit është edhe Vnishta, një lagjë tjetër brenda zonës kryeqytetit. Kryqëzimi i rrugës Shkëlqen Ardina me rrugën Aqif Blyta. Këtu nga ky kryqëzim do të kufizohet me tas ligjit. Vazhdon me rrugën Shkëlqen Haradinaj. Rrugën Indrit Sara. Fillet lokal të Aktash, do të shkon nga kryqëzimi i rrugës Agim Armadani dhe Karl Gega, vazhdon me rrugën Alipasht e Pelena, Gazmen Zajmi, Rahim Beqiri, del të rruga Agron Rahmani, që është në pjesën lindore, vazhdon me rrugën Enver Maloku, Edmond Hoxha dhe Agim Ramadani, dhe i të pika fillestare ati ku fillon. Cila është lagja më e qefe? Është ofër Aktashit? Po, është nga kryqëzimi i rrugës Agim Ramadani dhe Enver Statoci. Dhe konsultohen dhe... Vazhdon me rrugën Gjeladin Hana, do të Enver Statoci, vazhdon me rrugën Gjeladin Hana. Rrugën Rahim Beqiri, Gazmen Zajmi, arkitekt Karl Gega dhe Agim Ramadani dhe pika fillestare. Po, në pjesën veriore, po shumë dhe kemë bërgnisën e poshme, si këshill lokal. Në kuartë të saj është Parapara dhe Bardoshi. Do të këshill lokal i bërgnisës poshme, do të janë fshatrat bërgnisë e poshme dhe Bardosh. Bërgnisa e për me gjithashtu është me në kufive katastral që i ka të vetë. Do të si këshillë lokali veçantë, kemi barileven në kuadrët saj ka dhe drenocin,
kemi besim me vrani dollë të në shdo brimanisht e kështu më ratë. Të nderuar miqtë e emisionit Ju Flet Prishtina, kaq kishim përgatitur edhe për këtë shtunë. Mos harroni se ne mund të na gjeni duke kërkuar Ju Flet Prishtina në YouTube, po me këtë emër na gjeni edhe në rrjetin social Facebook. Mos harroni se kronika dhe intervista mund t'i gjeni në portalin ton klankosova.tv. Miru pafshim derin të shtunën e ardhshme.